Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kura që ka habitur mjekët, parandalon ulqërën dhe infekcionet e fshikësës. Kombinimi mjalti dhe kanelës është një nga kombinimet më të foqishme natyrore, që është përdur tradicionalisht në mjekësim populore të dyja bashk për një dyshe të rësisht naturale, të cilat nuk shkakton një një efekt ansor. Mund të përdorët edhe nga diabetikët, në sasit të moderuar, dhe mund të përdorët në trajtimin e problemeve të shumë të shëndetsore, nga artriti në qështjet kronike. Si pas Dr. Milton, një e dyta lukgjele mjalt në ujtë ngro dhe kanel në baza ditore, e rrit njëshëm vitalitetin, redukton kolesterolin, për të ullu nivellet e kolesterolit me 10% në 2 orë, përzini 2 lukë mjalt dhe 3 lukë qaj kanel në një fil gjan dhe pjeni gjatë ditës. Rrit imunitetin, përdorimi i regut i këti i laci, lufton bakteret, pasi mjalti është i lartë në hekur dhe vitamina kështu parandalon viruset dhe forcon qelizat e bardha të gjakut. Parandalon ulqërën, mjalti dhe kanela që të sojnë stomakun dhe parandalon ulqërën. Problemet kardiovaskulare, përgatis një pas të këtyre përbërsve, konsumojnë një atë për mëngjes në një fed buk për të reguluar rënjën e kolesterolit dhe për të parandaluar sulmet në zemër. Rënja e flokëve Përgatis një past duke përzir një luk qaj kanel, një luk gjele mjalt dhe disa pika vaju liri. Aplikonja të në kokë para se të bë një banjë. Lërëni të veproj për 15 minuta dhe pastaj shpëlajeni. Infekcionet e fshikësës Pini një gotuj të vakët me 2 luk kanel, dhe një lukë qaj mjalt për të shkateruar mikrobet. Dhimbjet e dhëmbit Aplikoni një përzirit të një lukë qaj kanel dhe 5 lukë gjele mjalt direkt në dhëmb tre her në dit. Pasita keni provuar do të mbetën të kënachur me rezultatet. Mjalti me kanelën janë dërë produktet më të kombinuarat të guzhinës, të cilat së bashku janë shumë efikase, kundër disa problemesh shëndetësore. Mjalti është shumë i fuqishëm kundër inflamacionit dhe allergjive. Si pas të dhënave, mjalti është i pasur me antioksidant dhe vlerësohet si antibiotik natural. A i përmjërson kujtesën, që lizat e trurit, mbron fytin dhe ndimon në trajtimin e të digurave dhe lëndimeve të lëkurës Mjalti është aleati i sistemit imunitar dhe rrit nivele e insulinës, gjë që përshpejton për çlirimin e serotoninës. Ky hormon transformohet në melatonin, e cila ndihmon për një gjumë të qetë dhe të patrazuar. Kanella nga ana tjetër është një nga erëzat më mirë bërëse për një riun. Ajo është e pasur me antioksidant, që shmangin së mundjet dhe pakso në reziku në sëmundjeve të zemrës, tensionit të lartë të gjakut. Kanela ndimon edhe në ullin e kolesterolit dhe trigliceriteve. Sim informacioneve kanela, lufton mykon dhe bakteret dhe shmang infekcionet. Kombinimi kanelës dhe mjaltit ofron shumë përfitime për organismin. Të dyja përmjërstojnë tretjen, luftojnë fryurit në stomak, plok shtinë, dhimbjet e kyqeve, rënjën e flakove, infekcionet e lukurës, aknet, tëftorën dhe prishin e dhëmbëve. Mjalti me kanelën dimoj në ullin e kolesterolit, në rënjën e peshë, si dhe përmjërstojnë shëndetin e zemrës. Qaj me mjalt dhe kanel për shëndet të mirë. Kanelë me mjaltin mund t'i kombinoni të dyja dhe të formoni një pastë të ngrënshme dhe të shishme. Në një në të vogël përzini një luk çaj me kanel, një luk gjelle me mjartë dhe nëse dëshironi, ishtoni një luk gjelle me vaju liri. Këtë pas mund të kombinoni me lëngjët të ndryshme frutash dhe perimesh, të përdoni për të lyrë bukën e të tjera, ose mund të konsumoni një luk në mëngjes ose në mbrëmje. Një mënyrë tjetër është që të zidhë një qajnë tuaj të, të preferuar, dhe pastrojnë një atë duke shtuar një lukë qaj me kanel dhe dy lukë qaj me mjalt. Gjust më në filgjanit pini në mëngjes dhe pjesën e mbetur pini në mbrëmje. Së mundit e zemrës, përgatit një një nga mjalti dhe pluri i kanelës, luj një bukën me të, ajo zvogëlon kolesterolin e arterje dhe e shpëton pacientët nga sulmi në zemrë po ashtu atyre që tashmë e kanë përjetuar atakun kardiak. Nëse e marin këtë gjdo dit, atyre u aparandalon sulmin tjetër. Artriti reumatik Pacientët që vojnë nga sëmundja e artritit, mund të amarin këtë ilaq gjdo dit, në mëngjes dhe në mbrëmje. Një gotë ujtë të nëzet me dy luk mjalt dhe një luk qaj me kanel pluhur. Nësa ta e marin këtë regullisht, madje dhe artriti kronik, mund të shërohet. Infektimet Merë një dy lukë gjelle me pluhur kanelle dhe një lukë qaj mjaltë dhe vendosti një në ujtë të vluar, ose të vakë dhe pje një atë. Ajo përzirë i shkateron mikrobet në fshikë e urinës. Dhimbja e dhëmbit, përgatis një pas nga një lukë qaj pluhur kanelle dhe 5 lukë qaj mjaltë dhe vendosin në dhëmbin që të dhëmb. Kjo procedur mund të aplikohet 3 herë në dit, diri sa të ndalet dhimbja e dhëmbit. Kolesteroli 2 lukë qaj mjalt dhe 3 lukë qaj plur të kanelës të përzirë në 450 gram në uj. Qaj i jepet pacientit që vuan nga nivelli lartë të kolesterolit dhe është vëretur së zvogëlon vogëlon nivellin e kolesterolit në gjak 10% brënda 2 orëve. Ftohjet Ata njërës që vuan nga ftohjet e zakonshme apo të më dha, duhet të marri një luk të vakët me mjalt, me një të katër të në lukës të pluhur kanel, në dit, në kohës djatën prej 3 ditësh. Ky proces marje i lachit në këtë mënyrë, do të shëroj shumicën e ftohjive kronike dhe do t'i i pastroj sinuset. Dhimbjet e barkut Mjalti kur meret me pluhur kanele, shëron dhimbjet e stomakut dhe gjithashtu e pastron stomakun nga ulqërat që nga rënjët. Sistemi imun Përdorimi përdiqëm i mjaltit me pluhur kanele forcon sistemin imun dhe mbron organismin nga bakterje dhe sulmet virale. Shkencëtarët kanë zbuluar se mjalti përmban vitamina të ndryshme dhe hekur në sasi të mëdha. Mos tretja Pluri ka nëllës i spërkatur në dy lukë qaj me mjalt, që meret para ushqimi. Liron thartir dhe i tret ushqimet më të rënda. Plake nga dalshme Qaj i përbër nga mjalti dhe pluri i ka kur të meren me regu, mund të ndikoj në mos plakje. Merni 4 lukë mjalt, një lukë plur ka dhe 3 gota ujë. Vloja to për qaj. Pije një të katër të negotës, tre dhe në katër herë në ditë, atëherë herë si rezultati saj, lukurën do të kesh të freskë të butë dhe jo të rudhët. Puqrat, pasta e përbër nga 3 lukë qaj me mjaltë dhe një lukë qaj me pluhur kanelë. Përdorni këtë pastë në puqra para se të bjesh në gjumë dhe laja to ditën e nesëme në mëngjes me ujtë në grotë. Nëse e përdor për çdo ditë për dy javë rresht, ti largon puça që nga rënjët. Infektimet të lëkurës. Përdorimi i mjaltit dhe pluhurit të kanellës në masë të barabartë në pjesë të infektuara shëron ekzemën, qeretin dhe të gjitha llojet e infeksioneve. Humbja e peshës. Përdorimi i përditshëm në mëngjes, gjysmore para mëngjesit, në stomakun e zbrazët dhe në mbrëmje para fjetjes, pinim njarë të pluhur kanele të vluar në një gotë uj. Nëse e përdor këtë regullisht, kjo të asë vogëlon peshen, madje dhe personave më të shëndoshur. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë që do dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to, falemi ndiri që e pat video në tonë.